Si çdo të premte edhe sot besimtarët musliman kanë falur të xhuman. Porosit e pejgamberit duhen lexuar me vëmendje sepse ai ka qenë shumë i kujdesshëm për ne, madje më i kujdesshëm se ne për vetveten tonë. Këtë na e dëshmon Allahu në Kur'an ku thotë: "Pejgamberi është më i ndjeshëm ndaj besimtarëve se sa ata ndaj vetvetes së tyre." Për këtë, ai që e respekton të dërguarin e Allahut e ka respektuar Allahun, dhe ai që i zbaton porositë e tij ka shpëtuar vetveten. Për të qenë kjo çështje më e qartë, do të përmendim ajetin kuranor, ku Allahu urdhëron që besimtari për çdo çështje të jetës së tij duhet të konsultojë librin e Allahut, Kur'anin, dhe të dërguarin e tij Muhamedin, edhe pse Muhamedi nuk është në mesin ton, por ai na ka lënë hadithet dhe porositë e tij trashëgim, që na sqarojnë dhe na ndriçojnë rrugën ton për të arritur shpëtimin dhe rrugën e drejtë dhe atë që dëshirojmë. Allahu në Kur'anin fisnik thotë: "Nëse nuk pajtoheni për ndonjë çështje, atëherë parashtrojeni atë te Allahu, te libri i tij dhe te i dërguari, po qëse i besoni Allahut dhe ditës së fundit. Kjo është më e dobishme dhe përfundimi më i mirë." Porosit dhe gjykimin e pejgamberit duhet ta pranojmë me bindje dhe zemërgjërsi, duke marrë mësim nga Kur'ani fisnik, ashtu siç thotë dhe Allahu për këtë në Kur'an: "Për Zotin tënd jo, ata nuk janë besimtarë të asaj që të zbriti ty, as të asaj para teje, dërsa të mos zgjedhin ty për të gjykuar në atë konflikt mes tyre, e pastaj pas gjykimit tënd, të mos ndjejnë pakënaqësi nga gjykimi yt, dhe derisa të mos mbiden sinqerisht."